Te dhe unë nxjerr fytyrat, unë shoh që më ka bo që nuk ma bonte i serb, vlla. Më vdek nona, i serb nuk ma bonte, shoh. I kom fjalë shpirtja, që unë nuk jam fjalë nervash a fjalë, po i serb nuk ma bonte që më ka bo mua jo, shoh. I serb nuk ma bonte mu këtë gjo, shoh. Për Zotin. Unë i menoj këshulle, ndjem keq e mor shumë keq, o vlla, se nuk i bëj dot vetë gjonat. Nuk i bëj dot unë këtë gjonat, o vlla. E kupton? Si bëj dot, e ndjem shpirtërisht, ndjem shumë keq, o vlla, po ta jap me deklarat. Shqiptar, jo, jo, vlla, me thonë drejt, shqiptar, jo, jo, mu. Përveç njonit, nuk ma bonte, pavarësisht që e kam i qik afër, po nuk ma bonte i serb, nuk ma bonte. Mu i kam thonë, e kam marrë nga burgu, me telefon burgu që i ke çdo telefonat i ke më përgjim, o vlla, pa ta kalu gati, falenderoj ato çunat, ato shqiptarët atje që më ban kuraje, më lanë këto gjë se isha mërzit krejt fare atje, o vlla, nuk ka as buk, as gjë, kam pas net. Ka 2 ditë, ka 3 ditë pa hëngër bukë shoku im, vetëm cigare dhe kafe isha bo helm me rëp shtëpie. Falenderoj edhe oficeret atje që më netën afër i qik. Falenderoj edhe psikologën që ajo është ajo, vlla, se mos ta morin për shaka, për gallat, që më dha kuraje, më dha çdo gjë. Falenderoj me shpirt, o vlla im, se për pak që du kalu në depresion, o vlla. T'ja u them me shpirt, për pak që du kalu, o çuna, isha bo shumë keq, o vlla. As nuk fleja, trunin e kishe 24 orë vetëm i vend. E kam marrë në telefon nga burgu, i kam thonë që i ke bo llogarit shumë keq, o vlla im. Do marrë edhe këto gjyqe, këto gjonat, do iki, vlla, do nisem për Shqipëri, me thonë drejtën, se do iki në Shqipëri, o vlla. I kam shku atje si burrat, i kam shku si burrat atje. Ka thonë hajde, i kam thonë, i kam me mesazhe, me gjona, jepi vlla, unë jam burrë të vi, i kam thonë, i kam shku para komëve, ma ka bo me shtet, o vlla, më ka thrit policinë e çdo gjë, më futi në burg, që unë s'kom për t'ja falë sot e imi vjet atit, o vlla. Kur shkoj në Shqipëri, o shok, nuk jam i fortë, o çuna, nuk jam i fort, nuk majem për fort, nuk njofin lagje, nuk njofin shokët e mi, me thonë drejtë, o çuna, se i kam fjalë shpirti, pavarësisht që bëjmë show, bëjmë budalliqe, për TikTok-a jena, për shkoj 40 vjeç burrë, o shok, me thonë drejtë, nuk jam më i fort e këto, jam munu gjithmonë me aq sa na e ka bo Zoti risk, na i ka dhon Zoti, për shembull jena mënu, për shembull me bo dy lek, me ja çu familjes, o vlla, me rrit ato fëmijët e këto gjonat, po këtë gjon s'kam për ta falë në botë, o shok. Una, di të them vetëm ka që gjë, vetës po e po me këtë gjë që do t'i dal Zot, unë gjonave të mia do t'i dal Zot, por edhe asaj të nonës time unë kam për t'i dal Zot, o vlla, me ta thonë shpirtin, ti kur ti ikim Shqipëri, do t'i shkoj te shtëpia, dhjerë do t'i shkoj te shtëpia, me bab, me nonë do t'i shkoj te shtëpia, ti takoj babën e vet e nonën e vet, e do ta marr në kamer. Që ku më ke, o lumi, ku më ke te shtëpia jote, shoku im. Më ke thonë, më ke bot, kam marrë si burrat, kam marrë në filon vend. Bëj këtë, të bëj këtë, kam thonë qofsha burri me i keq, kena debatu, i kam, do i them, ka qenë ora 7 e darkës, nuk kisha mundësi më ardhë atë notë, o vlla, me drejtë, se s'kisha makinën time, nuk kisha mundësi, thash nesër si të zbardhe, në 6 mjesit, unë nisem direkt për Skoci. Ka marrë në parakomve, ma bone po polici. Tani, ke i muj ko, shok, i muj ko, si të kam ardhur unë ty, ma hajde edhe ti mua, shok, hajde në Shqipëri, do t'i them, i muj ko. Nuk erdhi mrena i mujt, nuk erdhi mrena i mujt, o shok, për këtë një metër, që unë thash edhe je, nuk jam as gangster, as i gjovlla, por toka e qiellit bashkohen bashkë, unë s'kam për t'ja fal kurrë, o shok, kurrë, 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 se nuk du me e bo jerë, me e nxjerrë me këto me gjo emër. Unë nuk kam për ta fal kurrë, o shok, kur të shkoj në Shqipëri, mas i mujt, vlla, nuk më intereson fare, vetëm e morë, vlla. E morë në telefon, i them, ke i muj ko me armë në Shqipëri, vlla, me më taku, qofse se ti je i pastër, më vjet tako, si të erdha unë me më taku, se jam i pastër në shpirt, hajde më tako dhe ti mu, se qa bëj unë atë fale, se qa bëj është puna im. Ti hajde i ke la durët me mu, hajde më tako dhe ti. Nuk erdhi mrena i mujt, Nuk më intereson mo, dash të vi, dash mos vi, e s'më intereson mo me e marrë në telefon, qa kam trut e mi, qa kishta y, i boni nuk e ndaloj njeri, qa kam unë do t'i boj, e një e një bëjnë dy me mu, o shok, një e një thash edhe jere, thash edhe pak më parë, nuk jom trim, o vlla, nuk jom trim unë, o shok, për zotin, si bi njeriu në qafë kot. Sa njeri mbes, o vlla, bëj nej gallat, bëj nej qyfyre, mrena pa, pa dome, o vlla, pa dome, pa gjona, bëj nej shaka, nej gallat, shoh punët e mia, hallet e mia, o vlla im. Kaq i gjo, kur të vijë masani, do ja unë nxjerr edhe fytyrën se kush është, a kupton? Do nxjerr unë atë, o vlla, ajo me emër, mbaroj herë këtë gjyqe, to. Nesër me marr o vlla m'gjyq me marr prap ja u bëj qart me vdekshin rob ta them me shpirt o vlla me kto çunat o shok që jam them edhe një her pa i njoft o vlla im më kan nimu maksimum o shoku im maksimum e m'nimojn prap e rash n'burg tani o shoku im rash n'burg pasha zotin e madh rash n'burg o vlla për hallet e mia për gjonat e mia. Lekët marun o shok se mi morën lek nuk kisha me thon drejtë që unë mua bythësh me urrejt se jam tu fol fjalë shpirti me urrejt e me u bo nuk kisha o vlla se mi morën lekët e gjona ka thon çuni uj puna par o Timi diti tha ça avukati duhet tha për ça ke ngel tha ke ngel për avukat ke ngel për garantor më tha emigracioni a krime ça duhet thash Jo, thash, nuk më punë, thash, avukati, thash, emigracioni, thash, më duhet e krime, i krimeve, thash. Tha, ok, më tha, mu më ço burgun ku je, ku kështu, tha, sjell avukati me gjithë përkthyes, thash, faleminderit, nuk du me fut tjerë avokatin, me thonë drejt, nuk desha me fut avokat privat, adresën e kisha, thash, faleminderit, zoti ja u bof marë e mirë, thash, o shok, çuna me, me bol, o shok, me llafe, po, jo, jo, tërë me t'i ndru llafet si kurva, po tha, po e ke po, o shok, po the, jo, jo, përplasi kom ti, o shoku im, a kupton, s'ja kam pranu, A ke nevoj për lek, tha mi ço dona, tha të nis lek, rrobe, ça do këto, thash krejt faleminderit zoti t'rujt, thash me gjithë familje, dibran janë o vlla, çuna besës, çuna pur dibrane, burrel sa më vdek nona, kanë respektu në maksimum për këtë tallar, për këtë notë çuna. Si urrej, s'kam pikë interesi me fol mirë për to, me thonë drejt, po akun e e meritojnë o vlla, me i fol se janë çuna karderra o vlla, janë çuna i njihni o shok, a kupton, janë çuna me emra më vdek nona, edhe punën e kësaj që alli më kanë thonë qysh tek, i kam thonë priti eri, i kam thonë, a kupton, për çdo gjë, Se këtu ja ku e ka, unë i shkoj, se unë do ta ligjeneroj edhe këtu, a kupton timin, o shok, edhe i them ja ku jam prap, hajde vetëm hajde këtu, o shok, le të vi këtu, se s'vjen ai si burrë, si i robi pasët vjen, o çuna, i robi pasët vjen, i ro unë them e, e ti, jo si jam unë, thotë, okej, hajde. Ore, po të them nuk ma bonte i serb, o vlla. I serb nuk ta bonte këtë gjë, o shok, me tongër mbes ka keq. I serb më vdek nona. I serb. Kam qenë më vdek nona, kam qenë o shok. Për energjin që kam më vdek shinrep, kam qenë tu kalu, o vlla. Tu kalu, o burr. Trungu i kokër, o rrizi, o truni, o shok, kalo robi, puf. Po, do ta them dhe li vi orari, o vlla, dhe emrin. Me emër, me mbiemër, dhe li vi dhe orari, shok. Se unë po, po do ta kap, do ta kap unë atë, o shok. Për ta kap, do ta kap unë atë, o vlla. Për zotin. Unë për ta kap, do ta kap unë atë, o shok. Të do e kap shamatun, a kupton, do e kap matun atë. Sha, lojën sha, është e bukur loja sha. Tani a dola, sa ju e ka bo llogari në shok, ato e kishin bëj llogari. Kishin bëj llogari se unë do ikisha për Shqipëri, a kupton timi. Ato, atë deklaratë që kanë bo, me më qu me majt muje i vit, i vit e sa, më kam se nimo njeri këtë, a kupton. Po zoti është i lartë, o vlla. Zoti kurrë, kurrë nuk e hum robin e drejtë, pasha zotin e madh çuna, kurrë nuk e hum robin e drejtë. Ndoshta fytyra ime mund t'ju jape shumë opinione o shok, po pasha zotin e madh e them me krenari e them me kështu, nuk ka rob o shok, nuk ka rob dale, nuk jam i rob për shembull që. jena në burg, o shok, jena në burg, a jena në ushtri, a jena mi kafe, o shok. Jena mi kafe edhe nuk jena taku, po unë jom edhe personazh, o shok, personazh i njofta, i njoft. Nuk jena vlla që po të them jo me emra, ku ta di una, kam audiencë, le i lem to, po do s'do jam i njoft, o vlla. Do dite dikush me fol keq për mua, çuna, me rëp shpije, nuk i kam bo njeriut golere. Nuk kam hongër njeri mbese. Nuk i kam ngacmu njeriut gruna, motrën, a këto, o shok. Bëjmë budalliqe, i bëjmë për to gallate, hajde qeshim, humim i qik streset e me vdek nona, humim streset gjonat, o shok. Po mos e bu. Po mos e shok. A them, a them me shpirtë. I vje rarë, dhe ti shumë shpejt. Që ishte gjë e bukur, më tha mu, e pjëca. Ara, bizi, thot njani. Qjara. Ke pine gjë sot o pal groshe, thot njani. Me thonë drejtë çuna kam arru me jo thonë me rëshjeva, i kam nëmë vlla jote edhe barin, barin o shopia se malë që kam pi karantinë me thonë drejtë, malli nuk më pëlqen me thonë drejtë çuna, s'ku di gjo, e pi në herë kot me rrasë, e kështu dhe s'më pëlqen vlla. Kur marona e lekut, maro që s'do me pi mo, pa gjumë, pa gjo, qjara, shumë gjo. Bari të noqte. S'pi më vlla ju, as bar, as gjo, as boll e bu se janë 40 vjeç, është rritën fëmijët e gjona. Ajo qifsha motrën pa besit me ju shkërrefsha rëpt e fëmijët që atë kenë motër qimat me ju qifsha rëpt në pjellë. La, la, jam, la, la, jam, kush la, la, e më sot? La, la, jam, sot, kush la, la, e më sot? Ka kjo më ti? Janë shumë vlla, ka shumë çuna, Anglia ka shumë vlla për zotin. Nuk e di o vlla, po janë shumë çuna, nuk kam gjumë as në i ven ato vlla. Po Anglia ka shumë o vlla. Për zotin o Mos them tu ka hongër vllai vllain kanë hongër mbesë shok. Për zotin. T'ja u them me shpirt rap. Me ça kam pa unë, ça ngjoj unë o vlla. Edhe vllai vllain e kanë hongër mbesë tu o shok. Për zotin. Kush o gjojt jam, gjoj të bën të fala nga burgu. Po gjoj s'o n'burg, o zemër, s'o n'kam. Përshëndes, o bisha. Ato janë për ju qi familjen pjo, thot një. Shtire kam o vlla bëjnë ça den se kur s'kam për të mbo nej gol mu golin goli ma ka bo një që se prisja në botë a kupto timin o vlla që kam pasi respekt pa fund o shok ma ka bo goli ma ka bo dikush mu o shok s'kan arrit e bo punë me këto gjë sa bashkë Hallë për mu bëjnë ça den probleme gjo me to s'nxjerr se s'e kam men për shembull kurrë po bëj 5 vjet në Angli me neta e 50 vjet e shoh s'ka për të shku njeri n'derë të familjes tim që thot ma ka bo fëmija jot kështu kështu a kupto timin se për ta bo e bo shumë shpejt o vlla po të qi rob dynjoja të vret e shoh vret o vlla të vret me drejtën e vet e shoh. Deshe s'deshe, dash vi mirë, dash vi keq, o vlla, kjo realiteti, të vret dynjaja të shirë për vetë, për gjonat e vet, o vlla. Se s'po të bjen nakër, shok. Punë e vet, o djersa vet, o çdo gjë e vetja, shok. Se ngre mund tjetri, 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 du me bo pilotin, du me bo të shkati, shok të shirë, o dynjaja të vret. Sa me drejtë, shok, po. Mba besit, o vlla, këtu, këtu ishin inatçarë, shok. Tu sot timi mirë, shok, bam, tu boshin çdo gjë ti boshin me shtet, shok, me thonë drejtë, të shtëpisë. Ke dhe çuna që, atë çuna për shembull, janë këto vlla, firri kacakët bëjnë me shtet, shok, me thonë drejtë. Kjo unë fare, da, ja. Shyrë daja. Gjira. Mirë, më mirë. E heqim edhe këtë. Kujdes se ta kanë çur pe pe gjus. Se kuptoj fare atë koment, shok. Masa bo të ishin pa be. Do të tregojmë ose nesër jesha. Kisha harxhu dy strelapsa me shujt. Po jo, marrë çuna, se s'kam qenë shpi bari, me si lujtë zotin, në shok, me vtek nona, s'kam qenë shpi bari, o vlla. E nxjerr ka këtu. Tu jam më shok, po i janë. Nuk kam qenë shpi bari, o çuna, më rëp shpije, ju menoni se kam qenë shpi bari, po jo, o vlla, kam qenë burger për shpi, s'kam letra aty që kam dalë. Tek nona, po jo, o shok, që shpi bari. Qia, rëptar njoni me i super pill më vdek. E përplase të e qi sonda, shok. Qiti letra, thot njoni. Mrena prapë i qishre. Mos pyet o vlla, jo stresu, po jam super stres. Vetë zoti e boft mirë o vlla, po do të largohemi farë kohë, largohemi, ka të kam dorë unë bu si shirë të fshi fare si program TikTok-un, po. Se ku e kam në i punë kështu unë, do të me qenë pa tjere, po. Vetëm do i pak që Ta kuptojnë sa njerëz që të qeshe kush do qeshe i funit e shoh.